Disa orë pas tërmetit me magnitud 6.8 të shkallës Richter që goditi provincën e Elazi në Turshin Lindore, bilanci viktimave është rënduar. 22 persona kanë humbur jetën deri tani, ndërsa më shumë se 1000 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Banor në 8 qytete në lindje të Turqisë e kanë kaluar natën jashtë përfshirë nga paniku për vijimin e lëkundjeve, ndërsa temperaturat janë disa gradë nën zero. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ishte në zonën e goditur. Ai mori pjesë në ceremoninë mortore të një nëne dhe djalit të saj që humbën jetën me zgërmadhave. Kreu i shtetit turk paralajmëroi nisjen e hetimeve për ndërtesat që nuk u rezistuan tërmetit. Lëkundjet e tokës nisën në orën 20:55 minuta dhe zgjatën për më shumë se 30 sekonda. Thellësia e tërmetit ishte vetëm 6.75 kilometra, çka ka rritur rrezikun për shembjen e më shumë ndërtesave. Lëkundjet e tokës u ndjen edhe në Siri, Liban dhe Iran. Tërmetet janë të zakonshme në Turqi. Rreth 17.000 njerëz humbën jetën si pasojë një lëkundje të fuqishme që tronditi Izmitin në vitin 1999.